të duhet me bo operacion kështu shumë normal, vështë shtrijet edhe i hendë. Muzik Live, duel në mes artistëve. Në ata djenë që i të i përmenë të në ku posë të zlimër për një me, të në din krejt. Mysafir dhe gjithë që ka tjetër për të rinjët. Ndërruat mikrofonin. Në fakt tekstin e kom shkryt vetë dhe folj për një femër të fur që është du hits vetë qoftë në karierë ose punë. Që i ka pëlqy shumë, me ta fronë që ka pëlqy shumë, të rekomendo. Nëni! Nga e hëna në të premtë. Dukët që shtu diçka, dukët sklota. Ora 16:00. Çau. A, që t'kallë ti do është të më thonë? A, bro, t'ja marrë qësaj pak, që dhe një e përvedim të. Kë? Kë? No, go. Jena live. What's up? Emision me Enor Pakashtica. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. They're not really fine. Incredible female artist this year because... Thank you!